Shqiptarët mund të dalin nga qeveria maqedonase dhe kjo për shkak të një kushti të vendosur prej partisë kryesore opozitare të vendit VMRO DPMN. Kjo e fundit ka kërkuar largimin e Bashkimit Demokratik për Integrim nga koalicioni qeverisës, në mënyrë që të mbështesë miratimin e ndryshimeve kushtetuese, ndërsa insiston për formimin e një qeverie me bazë të gjerë, pa BDI-n. Kreu i VMRO-s Kristian Mickovski u shpreh pas takimit me kryeministrin Dimitar Kovacevski se partia e tij do të mbështesë ndryshimin e kushtetutës për përfshirjen e pakicës bullgare në preambulën e saj, nëse këto ndryshime hyn në fuqi pasi të ketë përfunduar procesi antarësimi të Maqedonisë së Veriut në BE. Ndryshimin e kushtetutës ai e ka kushtozuar edhe me një qeveri të re e cila do të përgatiste zgjedhjet e reja, por pa BDI-n, që së bashku me Aleancën për Shqiptarët dhe LSDM-n përbën qeverinë aktuale. Edhe pse VMRO-DPMN-ja nuk e ka përmendur Aleancën për Shqiptarët, kryetari i saj Arben Taravari pohoi se ka informacione që VMRO-ja nuk e dëshiron as partinë e drejtuar prej tij në një qeveri të re me bazë të gjerë. Për këtë arsye, edhe Aleanca për Shqiptarët po planifikon largimin nga koalicioni aktual. Sa i takon kushtit të VMRO-DPMN-s për daljen e partive shqiptare nga qeveria, dua të theksoj se neve na intereson për mbyllja e procesit evropian dhe perspektiva e qytetarëve dhe jo llogaritë elektorale. Aleanca për Shqiptarët hyri në qeveri për hir të procesit, por do të përshtatet në varësi të rrethanave të reja, qoftë në ekzekutiv, qoftë edhe jashtë tij, deklaroi Taravari. BDI-a ka njoftuar paraprakisht vendimin e saj për të mos marrë pjesë në qeveri, nëse ky do të ishte kushti i VMRO-s për të mbështetur ndryshimet kushtetuese.